I themi në studio, jemi në A2 Business dhe po diskutojmë për kapitalin njerëzor dhe çfarë masash duhen marrë që të mos largohen më njerëzit jashtë vendit. Shohim edhe një herë të dhënat. Banka Botërore vlerëson se Shqipëria renditet e dyta në rajon pas Serbisë për sa i përket zhvillimit kapitalit njerëzor, ndërkohë që jemi larg mesatarës europiane. Çfarë do thotë kjo për të ardhmen e vendit? Shqipëria vërtet regjistron rritje ekonomike pozitive që ishte 3.6% vitin e kaluar, por ajo është gjeneruar nga tre sektorë që janë ndërtimi, pasuritë e paluajtshme dhe turizmi, duke e bërë rritjen të paqëndrueshme për të ardhmen.